Mirëmbrëma gjithëve të nderuar teleshikues, ky është edicioni informativ i orës 20:30, ju njoh fillimisht me titujt kryesor të tij. Katër dëshmitarët e radhës në gjyqin ndaj Fatmir Mediu thanë se demontimi në Gërdec bëj në kushte të rrezikshme. Sipas tyre, ditën e ngjarjes baruti ishte grumbulluar në fabrik, duke sjell pasoja shkatërruese. Në seancë nuk munguan përplasjet me avokatin e Mediut. Është përkujtuar në Elbasan dëshmorja Dheut Oltion në Sulovarja, i kreu një gjesti historik në vitin 1998, kur u vendos në tim të policisë për të arrestuar kriminelët. Në ceremoninë në atitha se të birin e vran bandat e Sali Berishës. SPAK sekuestroi 390.000 metër katror tokë pyll në Velipoj në emër të biznesmenit Pëllum Gjoka. SPAK dyshon se këto prona janë përfituar përmes falsifikimit të dokumenteve. Biznesmeni u arrestua në fund të korrikut në kuadër të dosjes Metamorfoza me antar të tjerë të grupit të Bajrave dhe zyrtar publik. Qeveria miratoi projekt buxhetin 2024 që do të jetë 7 miliard euro. Ministri i Ekonomisë e Financave tha se 1 miliard lekë janë parashikuar vetëm për rritjen e pagave në arsim, shëndetësi dhe në forcat e rendit, e ndërsa paga mesatare do të shkojë 900 euro në muaj. Të gjitha biznese që japin prona me qira në Booking duhet të deklarojnë NIPT dhe të regjistruen si subjekte të TVSH-s. Në të kundërt, nga 1 nëntori do të mbahet TVSH 20% mbi komisionin që Booking u mban për dhomat, apartamentet apo vila që lëshojnë me qira. Scholz, Macron e Meloni kanë kërkuar që Kosova të nisë procedurat për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, sipas draft statutit të propozuar nga ndërkombëtarët më 21 tetor. Serbisi kanë kërkuar të bëjë njohjen de facto. OKB thot se Izraeli dhe Hamasi kanë kryer krime lufte duke bërë thirrje për ndaljen e menjëhershme të sulmeve. Ndërka që mediat shkruajnë se Netanyahu ka gati planin për pushtimin e Gazës, por kërkon mbështetjen e të gjithë kabinetit.